Mirëmëngjes të nderuar shikues të programit Mëngjesit, jeni me intervistën Sytë Shtat. Mysafire imja sot është Megi dhe Demolli Nimani nga FOL, me të cilën do të flasim për sinjalizuesit. Përshëndetje zonja Demolli, mirë se erdhën Sytë Shtat. Përshëndetje Milma, faleminderit për ftesën. Sigurisht që kishim mirë për fillim me të na tregu se çka janë sinjalizuesit. Atëherë, sinjalizuesit janë persona që raportojnë për veprime ose shpalosin informata nga ato që mund të kenë në vendet e tyre të punës dhe i raportojnë ato tek qoftë zyrtari përgjegjës mbrana institucionit të tyre apo edhe tek agjencia kundër korrupsion, qoftë edhe sinjalizimi jashtëm që është pra agjencia kundër korrupsion dhe tek mediat ose OJQ-të ndryshme. Dhe sot gjitha person që ka një informatë të caktuar sa i përket ndo një keqë përdërimi të mund shumë nga vartësit e ti, ta që ashtu, mund të raportoj shkeljet dhe është imbrojtër me lecë do tëtë për këtë raportim që e bënë. Po bëhen 2 vjetë prej kur ka hyrë në fuqi ligji për sinjalizues, ju si organizatë keni monitoruar këtë ligjë, sa është duke u zbatuar? Fatkeqësisht për nivelin e zbatimit ti mund të themi shumë pak, për problemet në këtë drejtim kanë qëndruar dhe që aktet në ligjore nuk janë hartuar me kohë, do të thotë ende nuk e kemi një rregullore ashtu siç është e paraparë me ligjë që brenda 6 muajve pas hyrjes në fuqi të hartohen edhe aktet në ligjore, fatkeqësisht vitin e kaluar edhe shkaku i zgjedhjeve që ishin, edhe ende nuk është bë, do të thotë, një rregullore e tillë. Tani më është përfunduar, është në platformën e konsultimeve publike dhe shpresojmë që nuk do të vënoj shumë edhe do të miratohet edhe nga ana e qeverisë. Ky ligj ka hyrë në fuqi tash në 1 vjet edhe për sektorin privat. A kanë njohuri bizneset për këtë ligj? Fatkeqësisht shumë pak. Kemi organizu gjatë tërë këti viti, mund të them se jemi marrë më shumë me sektorin privat duke i informu që ky ligj i përket edhe sektorit privat, sa për ta detaju dhe të tjo gjitha bizneset jenë të obligum të emrojnë zyrtar për gjegjës, dhe të ato bizneset të cilat kanë mbi 50 punëtor, ndërka që në sektorin publik dhe të gjitha institucionet që kanë mbi 15 punëtor janë të obliguarat të emrojnë zyrtar për gjegjës për trajtimin e rasteve të sinjalizuzve. Në këtë rast bizneset kemi majtë disa diskutime, disa fokus grupe, shumë pak janë të informuar nga për ligjin për emrojtjën e sinjalizuzve dhe në këtë rast e marrin edhe si arsyetim edhe këtë vit, po i arsyetojmë disi se është edhe puna e pandemisë dhe nuk kanë qenë shumë të përfshim në shta dhe edhe të interesum nëse më në thema shto soj për këtë këti ligji, po këtu një fajt du t'ja vëm edhe inspektoriatit të punës, sepse ata janë të obligum të monitorojnë zbatimin e këti ligji soj për këtë sektorit privat, ndërka që soj për këtë sektorit publik është agjensia kundër korupcion, edhe këtu kemi ankesa të mëdha. Agjensia është i detyruar ta bëjë një list me gjithë zyrtarët përgjegjës, por fatkeqësisht atë list nuk e bën publike, pavarësisht që kemi kërku disa herë, e listë duhet jetë publike, këta zyrtarë përgjegjës që i trajtojnë rastet e sinjalizimit nuk janë anonima dhe si tilë duhet jenë publik, që edhe vetë punënësit e komunës që ti njohen këta persona kush janë edhe ta dinë si adresë se ku duhet të orientohen në rrasë e ka ndo një informatë. Kush jemë rënë sinjalizuesit? Zakonisht bëhet nga prorët e tyre, në këtë rast për shembull nëse e merrmi tek ministritë, sekretari permanent është ai që edhe vendos. Zyrtari përgjegjës është një zyrtar që punon në ministri me një detyrë tjetër, por që i caktohet shtesë edhe kjo puna trajtimit të sinjalizuesve. Do të thotë, nuk merret një person i ri nga fillimi vetëm për këtë çështje. Edhe këtu ka pas vërejtje sepse nga fokus grupet që i kemi pas me disa persona, ata janë ditë jo kompetent për të umarë me këtë fushë, si do mos kemi pas zyrtar të IT-së që janë emrun këtë pozitë dhe vetë zyrtarit e kësonë nuk kam informata se si ta trajtoj një rastilo, se kemi pas zyrtar të kadastrit që janë emrun në këtë pozitë. Fatkeqësisht ka probleme edhe soj për këtë emrimit, se thuhet zakonisht emrohen persona që janë më të afërt me kompaninë. Po në këtë rast me kompaninë ose edhe me institucionin publik më të afërt me shefin, ta që jashtë kryesor. Dhe aty më ndej është kjo puna e besueshmërisë në atë person, sa i besojnë zyrtarë tjerë ati personi për ta lajmëruar një rast.
A janë të sigurt sinjalizuesit nëse raportojnë ndonjë rast keq përdorimit? Ligji është mjaft i mirë në këtë drejtim dhe i mbron mjaft mirë, tash edhe me rregulloren që kemi qenë edhe pjesë e grupit punues në këtë rregullore, jemi munduar sa më shumë me detaju shumë gjona që vërtet sinjalizuesit njihet i mbrojtën, në momentin që ndihet i mbrojtën ai edhe mund të informojë për ndonjë keq përdorim të mbën shumë mbrana institucioneve tyre, po ligji vërtet është i mirë në krahasim me atë që kishim shumë vite më parë. Ky ligj vërtet i mbron sinjalizuesit. A mendoni se sinjalizuesit kanë frikë se mos etiketohen si spion nëse raportojnë? Pikrisht për këtë dhe si fol kemi bë video të ndryshme, kampanja të ndryshme që ti vendosim qytetarët që nëse sinjalizojnë nuk do të thotë që je spion, këtë rast se ekziston kjo që nga e kaluara, ndaj përmes video ndryshme promovuese jemi mundu ti informojmë qytetarët që sinjalizuesi është hero, ta quaj ashtu, sepse ndal një keqpërdorim të mundshëm dhe jo gjithsesi me termin spion. Prandaj kjo stigma që ju bëhet, ne kemi kërkuar pikrisht për këtë edhe nga agjencia kundër korrupsion që të mos i mbajt fshehur emrat e personave që janë zyrtarë për gjezit. Sepse ne kemi pas institucione që kur i kemi kërku, do të thotë në pamundësi që agjencia të na jap këtë listë, ne është dashur t'ju drejtojmë gjitha institucione veç me kërkesa për sosin dokumente publike për të parë nëse kanë emëruar këtë person për gjegjes. Dhe kemi pas institucione që na kanë dhënë asnjë përgjigje që më fal, po kjo është zyrtar i fshat dhe nuk e din as mbrana komunës nuk e din se kush është e çysh po dëni me ditë jo se kush është ky zyrtar. Do të thotë nuk e kanë pas idenë fillimisht se çka i obligon ligji, mandej kanë tentu të mbajnë fshat një person që ai gjithsesi duhet jetë publik, sidomos për vendin e punës ku është, që punëtor tjerë ta kuptojnë se kush është ai zyrtar. Çka i obligon ligji sinjalizuesin? Gjithë person që duhet këtë informat dhe të të për nëjë këtë keqë përdërim të mund shumë falë, duhet ta sinjalizoj atë. Nëse nuk ka besim ose nuk ka mundësi ta bëjë tek institucioni ku punën, e ka alternative në sinjalizimit jashtëm që shkon direkt e agjensia kundër korrupsion, po edhe sinjalizimin tjetër që mund të paraqitet tek mediat apo edhe OJQ-t. Fatkeqësisht një numër shumë të vogël e patëm në një diskutim ku ishin edhe zyrtarët e agjencisë kundër korrupsion të sinjalizimeve gjatë këtij viti, e po për këtë duhet edhe institucionet veç të informojnë më shumë punëtorët në këtë rast që ky ligj i mbron edhe ky ligj nuk i etiketën si spion, ta që jashtu, kjo gjë duhet largohet një herë mirë. Cilat janë rekomandimet, cilat kanë dalë nga monitorime juaj, në mënyrë që ky ligj të zbatohet edhe në praktikë? Po, së fund mi si falë, kemi publikuar disa dokumente, fillimisht një raport saj për këtë zbatimit ligjit, mandej kemi bërë një doracak, një shtjellim ose ta që jashtu matë kapshëm për gjithë punëtorët saj për këtë ligjit, në mungesë të një rregullorje, kemi bërë një doracak, mandej kemi bërë 10 skenar saj për këtë sinjalizuesve në sektorin privat. Do të thotë, ja kemi ofru bizneseve 10 skenar të mundshëm se si mund ta trajtojnë një rast të sinjalizuesve. Do të thotë që nga ideja se çfarë mund të jetë rasti deri te mënyra se si duhet trajtohet ai rast dhe një guidelines, prapë një doracak tjetër për sektorin privat dhe një ide, një template aq ashtu të një rregullorje sa i përket sektorit privat. Prapë thëmë, duhet më shumë vedisim, më shumë informim i gjithë zyrtarëve se qëfar ju ofrohet me këtë legjë dhe nuk duhet ndihen të rrezikojnë nga ky legjë, për kundrazi ky legjë i mbron kur kanë diçka për të sinjalizuar. Aktet në ligjore pa dyshim që duhet sa ma shpejt të jenë në fuqi, në mënyrë që nështa do të mundësojnë një zbatim pak më të mirë të këti ligjë, pasi ta kemi rregulloren. I rëndësishëm sinjalizimi brenda institucioneve zonja Demolli. Po, kemi parë shumë parregullsi në shumë institucione, keqpërdorime të paras publike në shumë institucione, emërimet në baza jo meritore nga shumë institucione, dhe ata që vërtet kanë informata për këto gjëra, ata mund të i bëjnë në këtë mënyrë edhe kontribojnë të mirën e vendit, kontribojnë mos keqpërdorimin e paras publike. Si folgj, me qëfar aktivitete jeni duke u marë në këtë kua? Ka afektu pandemia punën tuaj? Pa tjetër që ka afektu si edhe tek gjitha institucionet tjera,
kemi nda fatkeqësisht çmimin për gëzim qytetar jo në nivelin si kemi dëshiruar, siç e kemi bërë çdo vit. Këtë vit ja kemi dhënë shpresa Loshaj, aktivistës që është marrë shumë sa i përket hidrocentraleve në Deçan. Aktualisht jemi duke bërë monitorimin e publikimit të akt gjykimeve, monitorimin kemi edhe me prokurorinë e shtetit, jemi duke i monitoruar edhe statistikat antikorrupsion këtë drejtim. Kemi publikuar një raport sa i përket dështimeve të kuvendit për emrimin e komisionerit për Agjencinë për Informim dhe Privatësi. Do të thotë kemi disa projekte që janë duke vazhduar këtë drejtim. Tash edhe kjo periudha viti 3 pak i ngadalson të gjitha punë, po shpresojmë që t'ja dalim deri vitin e ardhshëm me shpresë në fakt që edhe pandemia do të vijë duke rënë numri të infektuarve në këtë rast. Zonja Demolli, ju falenderoj shumë. Faleminderit për informacionet që solle për shikuesit. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, si ishte kjo intervista Sytë Shtat, takohemi pas pak në edicionin e dytë të lajmeve. Qëndroni me ne.